Agresioni rusë në Ukrajin për më pak se dy muaj mbush um, një vit nga data 24 shkurt në fakt ku filluan dhe bombardimet e para, por si është situata sot në Ukrajin, si është dinamika e luftimeve, si po funizohet me armë Ukraina nga e përëndimit shteteve të bashkurat Amerikës dhe me qëfar loj armatimesh shpo funizohet Ukrajina për të përgjyqër këtyre pyetjeve dhe për tira detaj lidhur me situatën në lindjet e Europës, ati e ku po zhvillohet kjo luft prej uh, gati një viti me mua në studio është Dritan Hoti, pedagog, që është edhe ndërkomtare, mardhëneve ndërkomtare në Universitetin me Zvetar, Mishter dhe pa, Dritan. Palem për tesë, kënajsi. Uh, si gjithmonë edhe në përmes pa, grafikës këtë herë është një hartë për pa. kuptuar më mirë se si është situata ku janë përqëndruar luftimet. Luftimet Atere. janë përqëndruar në atë që qëhet që 17.5% e teritorit pjesës lindore të Ukrajinës, janë rajonet e Donjeskut, Luanskut, Kersoni dhe Gjaporizh, Gjaporizhjës, dhe kryesisht në qytetin Soledar që është një qytet i vogël, mm -hmm. por në mënyrë interesante po flitet shumë pasi është përbet vetëm nga 10.000 banor, nuk ka ndonjë rëndësi strategjike, të vetëm në rëndësi ka pasi në përmjetë Soledarit, mund të arhijet në Bachmut, pra, dhe është rruga për në Karkiv dhe Kiev, po është një rrugë shumë e gjatë pasi Ukrajina është një qtetë shumë i shtërir geografikishtë, mm -hmm ka dy versione kontradiktore, që gjithmonë në luft, i pari është vers, versioni zyrtari rusis, e cila pretendon zotrimin tashmë të qytetit solidar, dhe e, i dyti është i e, versioni zyrtar formali Ukrajines, e cila njofton ose raportuen ende prezenca e njësive ushtarake Ukrajines e brënda qytetit i orë e thina të cilë, si, edhe nëse Rusia do të ketë marë këtë qytetë, e ka marrë me një koso dhe me një shpim shumë të mathë në, në jetë njerëzore, flitet nbi 15.000 ushtarë të, të, të formacioneve Wagner që janë jashtë luftimit nbi 3-4.000 të vrarë dhe rëzjetë mitë të plagosur. Vete për të kuptuar ditë shka dritanë, pra luftimet në këto momente po kryen ato zona ku ti përmëndek, këto në... janë? Uh, lufto, uh, pra janë uh, kryen luftime, dhe situash këtu Rusia ka e përsi, këto qënë zonat të pushtuar nga Rusia, ja, Rus... dhe si është situata më tejmë në hyrjet të Ukrajines dhe edhe në Kjevë? Jo, shiko, këto janë zona Rusia ka pushtuar, ose shfutur, u shtarakish në 17% teritori, dhe aty ka pasë një treqe, që rrëthe një kersonit në vjeshtën e shkuar, si edhoj e një kundrofensive Ukrajina, se u dorzua nga ushtëria ruse, cila u troqë në mënyrë të regullt edhe u vendosë në kontrol në Ukrajinës. Luftime kanë nuk është për shumë, që i do mështë të shtypin tonë dhe më pak, një qytet që ndodhet më lartë, e, solidari që qëhet krimona, i ka një rëndësi strategike, dhe aty Ukrajinës e të janë duke fituar një duhet ndodhet këtu si për, kanë janë duke rifituar një teren dhe nëse marin atë, mund të kryojnë edhe një rëthim tjetër të Të, të solidarit, po dhe të bakmutit që është një pik. Chark. hyrse për në rajonet e kërso, të donë njëtsku, të donë basit, Don dhe Luanskut pra prakë kurse. Përsa i përket pjesës tjetër, ka, ka pasur sulme me misil ose me raketa, por kemi një dy qëka që pojqo... Shmullë në kërë po qytetë. Po, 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 si po, në kërë si qytetë, po jo, po, ja, nuk është vazhdojnë um, Po që normale në, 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 në kushtet e luftës, por kemi një, një, një sërvite ushtarake ushtaraket anonquar sërish në Bielorusi, e njoftuar me një karakter mbrojtës, po duhet dim diçka për të leshikusit tanë që Bielorusia ndan një, një, një mi kilometra teritor me Ukrajinën dhe surmi i vjeshëm, si që përmëndë ju i datës 24, filloj me disa njësi speciale trajnuara nga kjo pjesë në drejtim të kjevi dhe rezultoj një dështimi plot. është njoftuar një, një, një drill që që edhe një stërvitje ushtarake nërmjet dy forcave, Bielorusia është... Uh, nuk dëshiron të marrë pjesë në konflikt, pavarësisht se nga teritori saj ishtë përmënd, është përdorë dhe përdoret për sulme, për kundrejt Ukrajinës, dhe kjo ka një synim strategjik që quet pasi uh, kjo manovrë ushtarak e kërkon që të mbaj të përqëndruar ose stretch, si quet të shpërhapur ushtrin Ukrajinase, me qëllim që mos të zbres uh, drejt pjesës lindore për të shkuar, në ndim ose në përforcim forcave ushtarake ose formacione që po luftojnë në pikat që unë sa po i përmënda. Pra ndaj, ka një ka një, ka një është një manovër ushtarake, po dhe, dhe një manovër taktike me qëllim që, që të ketë endhe një mobilizim ose një prani ushtarake të Ukrajinës në këtë pjesë të kufiri që është mbi një kilometra katëror po e ri përsëris. Ushtarakisht, pra, Rusia mund të themi që uh, është e futur në Ukrajinë në themi në 17% të territorit e saj. Pjesa lindore... Si, si konsiderojt kjo? Uh... Rusia ka, shiko, këtu janë në ato rajonet që Rusia pretendon që janë përbëra nga... Një situatë lufte, qëpar do të thotë pra 17% e teritorit? Jo, 17%, shiko, Rusia pati një interes madhore, kemi thënë këtu, futjen totalet kontrol, në, në kontrol të Ukrajinës, inkorporimin e saj, dhe që vendosje në kufirit Rusi, si do të thotë, Rusia, Rusia do të ishte shumë ma Budapestit dhe Bukureshtit, dhe Rusia do të ishte shumë ma për ishe Evropës komuniste, nuk u realizua, por luftohet për komunitetet rusofone, të pretenduara nga Rusia dhe për një form të re të Rusis aktuale që do të thotë me një me inkorporimin një të e këtij strategjisë së Putin? Jo, ai ka ndryshuar strategji, shiko. Pra mund ta mund ta kuptojmë që nuk ja doli të pushtoj ja, Ukrainën me këtë. Nuk e inkorporoi dot Ukrainën, kalk kalkuloi gabimisht, ra dhe një lloj kursi të ngritur, pasaj kemi dhe një po e quajmë një uh, reagim surprizë të ushtrisë Ukrajinase, që u afirmua si nga ushtrit më të organizuara dhe më të përkushtuara në Evropë, pra po luftohet për 17% teritorit, po luftohet për formën trajten e Rusisë aktuale, dhe si rjedoj po luftohet edhe për vazhdimësin e pushtetit të Putinit, ne kemi parë dy gjera. Për shumë, brënda, ajo që quet shkenca e kremlinologisë, e kremlinologisë, e kremlinit, mm -hmm. si e mërton të një ishë shëficia së përusin, është diska opake, diskrete, nuk bëhen shumë të ditura, por, ka dy linja, dy fraksione rivale, që po reflektojnë, po përqojnë një, drejtu si formacioneve,

Në Për... fakt, kjo, kjo luftë um, dritanë sigurisht nga anaj Ukrajinës nuk do ishte e sukseshëm nëse mund të shpreshëm këtu nësaj nuk do të kishte ndimën e ndërkomtarve. Funizimin me arë. Dy kanë qenë elementet, ka qenë mobilizimi, devocioni komtar, organizimi, pra një lojtë trimërie e jarëzakonshme, si dhe funizimi, me armë të sofistikuara pasi e përsia teknologjike ka një rol thelpsor në fitimin ose triumfin në beteja të ushtarake. Kështë janë pas... shtetet që funizojnë Ukrajinën? Shtetet bashkuar ashtë në edhe Britanije madhe, mandej vjen Gjermania, Franca, Italia, deri diku, po që janë përthuaj se një nivel njëra shtetet me tjetër. Shtetet e bashkuat Amerikës dhe Britania kresoria, janë kërësoria, pra, që janë që kanë funizuar dhe, dhe tani po fitet, me qënë se ushtria u po përgatitet për një kunder ofensiv të re, ajo dëshiron që të ketë në posedim ato që quen tanke. Dhe tanke ka disa loj tanke. Dhe i tani shtetë i kanë dorzuar, ose i kanë funizuar me një version që quen tanke të bredli, që janë relativisht jo të mëdhenjë, që të cilat drejtojnë nga nënderi djetë ushtar, janë defensiv edhe ofensiv një kosisht, kanë një top të sofistikuar, pra që godet, dhe janë shumë të shpesht në zhvendosje, Të dytët kanë qenë Britanikët e madhe, por Britani e madhe, për cila ka kryuar surprizën pa si ka dorëzuar 14 tanke, Challenger 2 që janë tanke, po i quajmë të rënda 6 jetonë, mm -hmm. të sofistikuar dhe me një reze goditë shumë të madhe, bendojët Gjermania të qoj tanket varde, uh, Mard mardar, si dhe Franca, Leclerc, që janë gjithmonë tanke të lëvishme, po jo të një, një përmase shumë të madhe. Po flitet për dërg dërgimin ato që qënë që armor, dhe më thënë vehicles, po. të motorizuara në nivel tanke. Përsa i përket Gjermanis dritan? Gjermania ka... Ukrajina... Do sa kemi ledzuar, po. si kur po heziton të furizoje. Jo, ka një, ka, brënda kabinetit... Me armatime... Ukrajinan. Brënda kabinetit ha? ka disa që që frëngjish retisans, ose një loj ezitimi, por kancelari Scholz dhe Ministri Ajash më Power Bok ka në qëndrimet të vendosura kunder, kunder Rusisë dhe si rjedhoj besoj që... Pra nuk mund të ledzojt si refuzim. Jo, nuk është, është i refuzim, pasi Ministre Jashme edhe bëri ditur një inisiativ Gjermane për dërtimin e një tribunale një tribunali për të gjykuar elitën ushtarak dhe politike ruste të përfshirë në ashtë kjo e të në luftën dhe në krimet që janë kryer. Aty, por, ka brenda kabinetit të Berlinit disa oponencat cilat kanë bërë që të vonohet vendi marja për dorëzimin e tankeve. Për më tepër Ukraina kërkon tanke të përmasave të rënda si që është Challenger 2 i furnizuar nga Britanie Madhe, ata kërkojnë Abraham ose Leopard janë tanket Gjermane që janë dhe më të mirat botë. Abraham Amerikan edhe Leopard Gjerman me qëllim që të kënë një, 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 një ndikim të drejt për esencial në fatin e betejës ose në atë kunder ofensivën që po përgatit elita ose komandantët, komandantët ushtarak Ukrajinas në kushtet aktuale. Uh, jemi shumë afër 24 shkurtit, uh, më pak pa. se uh, dy muaj, më pak se një muaj Mba. le të themi, uh, bushet plot një vit që kur... Pes jave fiks. gati një muaj, uh, që kur uh, Rusia pra bombardoj uh, Ukrajinën. Qëpar mund të themi tani përsa i përket kësaj lufte nëse do të flisni për përfundin e saj? Siko, Kjo është pëtja një milion dolashe këtë po, do përfundoj? Një milion dolashe ka qenë gjithmonë, shiko, edhe në kulmin e një e luftrave, dy luftrave botrore, që ishte një kataklizëm, mbarë botror ka pas inisiativa sidomos do e luft parë botrore kër një ndërmjetësim amerikan. Herët avon do të ketë ndërmjetësim, sidomos, sidomos tani ato vektorët lëvizës që kërkojnë... Se ka vonuar atëre? ka vornuar si rrëdhoje raporteve qiko uh, intrasigendet Putinit, ose uh, atyre që projekcioneve ti radikale për përftime konkrete teritoriale strategike, dhe si rrëdhoj uh, edhe si rrëdhoj e rezistencës për kundrejt tyre formulave praktike të Vladimir Putinit nga anë elitës presidenti Zelenski dhe elitës ushtarake në Kiev. Por do të ketë herë të avon negociata dhe aty do të arjet një marveshje sui generi, si do të përmbaj disa element dhe elementi kyç mund të jetë një një status, dhe me thënë, speciali veçant i komuniteti trusofon pjesës lindore, të Ukrajinës që mund të edhe në një mbikëshyri, po, në një mbikëshyri ndërkomtare dhe në një tapë të dy disimit vonshëm, të thiren për të vendosur me një referendum demokratik të mbikëshyru në lidhje me të ardhën e tyre. Kjo që sa po thatë mund të realizohet brënda aktiviti? Ka gjasat që të realizohet nga fundi vitit, pra nga fundi vitit, por deri tani, Që do të të lufta do të vazhdoj? Do të vazhdoj lufta pasi të dyja... Pa... Edhe pse u folë për një dimër, se dimëri mund të zbehti si luftën, mund të nga dalsoj, jemi në dimër, ati është dhe dimër, akuma dhe më jashë për luftin e të vazhdoj. Shikua të janë në suar, ta i kanë kan, kan rezistuar në kushtet e dimërit Napoleonit, edhe pjesa si dhe kanë luftuar vermahtin Gjerman, edhe në Ukrajin ka pas një rezistencë shumë të madhe, janë banor që kanë një, një, një raport të veçant me atë që që e uh, klimën në ato mm -hmm. vendet verju, dhe si rjedhoj dimri Nuk është se mund të ke disa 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 ndikime, por mund përdore të përdoret edhe për sulme surprizë, njëkohësisht, por kjo është lufta madhore e shekullit 21 që ndryshoi edhe rjedhën e zhvillimeve të asaj që quhet uh, diplomaci ndërkombëtare, riktheu diplomacinë ideologjike, uh, riktheu, do të them, ideologizoi edhe ato që quhet format ekonomike tregtare teknologjike të globalizimit. Pra është një kthesë e madhe jo vetëm për formën trajtën e Rusisë, fatin e Evropës verjore, sigurin e Evropë, por është një luft, një konflikt e një që, që shënoj një pikë these në një dimension global. Kërëtan, falendore shumë për intervjisë për gjitha informacionet nga përso dhe lidhur në me situatën më të fundi dinamikën e luftës në Ukrajin. Falenderi, që kështë Falenderi një apësir publicitari, rikëthemi sërish bashkë pas faktë.